Për shëndetjet gjithve, ëmbëlsira e kësaj fundjave do jetë një kek me limon dhe boronica. Përgatitet shpejt dhe të kënaq me shijen. Filloj me njerë nga puna. Në një tas të thujmë 3 vez. Është një kek që vetëm për 5 minuta përgatitet. Shtojmë një bustin me vanilje. Një gotë me sheqer, të gjitha gotat që po përdor në këtë recet janë 200 ml-she. Vezët të bashkuan me sheqerin dhe morën këtë ngjyrën e hapur e çelur. Marim lëkurën e një limoni. Bëjmë një përzierje. Limoni do t'i marim edhe lëngun. E vendosim lëngun e limonit në një gotë për të patur një orientim për sasinë e lëngut të limonit. Është më pak se gjysmë gotë e lëng limoni. Një gotë është e mbushur plot me vaj lule dielli, një përzierje të mirë dhe pak nga pak do fillojmë të shtojmë miellin. Shtojmë një gotë me miell, shtojmë një lukë të çajit me fryrës për ëmbëlsira. Shtojmë dhe gotën e dytë dhe të fundit. I bëjmë një përzierje. Fare mirë, ky kek mund të përgatitet edhe duke e përzier thjesht me një rase vezësh me dorë. Shtojmë 2 lukë të gjellës me miell kokosi, nëse nuk e keni, mundet edhe mos ja shtoni, por e mban tepër të shkrifët ky miell. Shtojmë 5 lukë të gjellës me tërshër, në fillim shtojmë 3 lukë dhe më pas shtojmë 2 lukë të tjera. Prumi i kekut është gati. Këtu kam gjysëm filxhani të çajit me boronica. I shtojmë pak miell që boronica të shpërndajë në të gjithë sipërfaqen e kekut. Një përzierje të shpejtë me një spatull. Dhe si e kemi prumin e kekut, do ta vendosim në një tavë, të cilën unë e kam lyer me vaj, më pas e kam pudrosur me miell. Dhe kam gati. Në këtë mënyrë del me lehtësi nga tava. Do t'i shtojmë sipër edhe një dorë me tërshër, do t'a shpërndajmë në të gjithë sipërfaqen, dhe më pas do t'i shtojmë edhe një dorë me çokoladë të bardhë. Natyrisht, nëse nuk e keni çokoladën, mundet edhe mos ta shtoni. Do ta pjekim për 30-40 minuta në 170 gradë. Kjo varet edhe nga furra juaj. Direkt edhe në furrë. Ja dhe keku i pjekur, e kemi lënë të ftohet plotësisht. Më pas e kthejmë në një pjatë të madhe dhe keku duket perfekt. Pak sheqer pluhur sipër. Dhe kemi gati për të konsumuar. Është një kek që shkrihet në gojë dhe të kënaq me aromën e limonit. Ju falenderoj që më ndiqni.